Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites. Në ditën e sotme do të jemi me një personazh mjaft të veçantë në pjesën e parë, kompozitori mirënjohur Aleksandër Vezulli. Nuk besoj që ka njerëz që nuk e ka dëgjuar këngën e Anita Bitrit, Mos u nxito, mos gabo. Është kënga e cila në fakt gjatë gjithë kohës ka patur atë dëshirën e të gjithë qytetarëve për ta dëgjuar, i ka rezistuar kohës, por edhe projekte të tjera të zotit Vezullin. Në ditën e sotme do t'i ndajmë në studion e vizionit të pasdites. Ai është kthyer për pak javë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu që do të zhvillojmë një bisedë sepse vjen ende të krijoj muzikë. Në pjesën e dytë të emisionit mbetemi me muzikë, por këtë herë do të jemi me një vajzë e cila këndon dhe ndan skenën me babain e saj. Fjolla dhe Vebi Berisha do të jenë në një lidhje Skype ditën e sotme nga Gjermania për të na treguar pak raportin e tyre, jo vetëm në skenë, por edhe përtej. Pjesa e fundit e emisionit do të jetë dedikuar sportit, ne sot do të flasim për ligën amatore të voleybollit, skuadra që ka përfaqësuar Vision Plusin është shpallur nën kampione përballë ekipit të Old School. Kjo në fakt do të jetë një përmbledhje asaj se çfarë do të kemi sot në emision, por fillimisht do ndjekim një insert, një material për Aleksandër Vezullin dhe krijimtarinë e tij. Me një përvoj të madhe në kolonat zanore të kinematografisë, muzikës, orkestrimit, zhanerve të ndryshme artistike, madje edhe për fëmijë, Aleksandër Vezulli është padyshim një nga emrat që ka gdhendur historinë e muzikës shqiptare, që ndonse në kohra komerciale, vijon të jetoj në kujtesën e gjithë secilit edhe falë rrëfimeve të kompozitorve MNZ. Nga Shtetet e Bashkuara, Aleksandër Vezulli tashmë ndodhet në Shqipëri e vjen ekskluzivisht në një rrëfim të rrallë në vizionin e pasdites për muzikën dje dhe sot. Në këtë pjesë të parë të vizionit të pasdites na është bashkuar kompozitori i mirënjohur Aleksandër Vezulli. Duhet thënë se ai e ka ndarë gjithmonë jetën e tij mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë, vjen ende të krijojë muzikë e cila pëlqehet masivisht. Kështu që në ditën e sotme ne do të ndalemi pak për të kuptuar edhe si ka vijuar jeta e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai është kthyer tashmë pas 5 vitesh në Mosgaboj. Mirë se vini në vizionin e pasdites. Është kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi për mua. Ne përfituam sepse morëm vesh që gjendeshit në Shqipëri, siç e thash, jam 5 vite që jeni larg Shqipërisë. Megjithatë, kontaktet vijojnë të jenë besoj me Adheun, por nga ana tjetër dhe krijoni muzikë, apo jo? Si kanë qenë këto kohët e fundit? Vazhdimisht jam në punë, krijoj muzikë, ai sa ka mundësi. Edhe këto vitet e fundit kam bërë shumë krijime, muzikë filmi, këngë për fëmijë, këngë për të rritur, plot këngë për fëmijë me çmime të parë, dytë, tretë, në Siçan. Anë mban Shqipërisë, Kosovë, Maqedoni. Pse kur ktheheni në Shqipëri keni nostalgji apo jo? Edhe për krijimet, për njerëzit që e respektojnë punën që keni bërë ndër vite, vijojnë ende, ta dëgjojnë me shumë dëshirë. Si ndiheni kur vini në Shqipëri? Ndihem mirë, vërtet. Ndihem mirë që vi, të kaloj një periudhë atë momenti që vi, ato javë që qëndroj, edhe me shokëve, miqve, një listë gjatë takimesh, edhe kënaqem me njëri tjetrin, kujtojmë të kaluarën. Po, në fakt edhe para se të hynim në studio këtë po më thonit që e keni të pamundur edhe për të shkuar me pushime në plazh sepse përfitoni nga rasti për të takuar miqtë tuaj apo jo. Janë edhe miqtë të cilët kanë qenë pjesë e projekteve të dikurshme të muzikës? Po, janë dhe të tillë, miqtë të tillë, dirigjent, kompozitor, po dhe miqtë e vjetër të fëminisë që kam nostalgji gjithmonë sa e vi, ata janë të parë në listë. Atje. Edhe i takoj
Fatmirësisht, tashmë besoj rrjetet sociale kanë lehtësuar komunikimin, një sjelljen më afër me ta, megjithatë takimet patjetër sjelljen më shumë kontakte dhe keni më mirë komunikimin, besoj. Tani është në kollaj fare, po kur isha në Belgjik, për shembull, bleja një kartë telefonike dhe flisja me mamën time, ose ku isha në Francë, kam filluar udhëtimin në Itali, nuk ndejta, po për shkova në Itali, ndejta në Francë. Nuk më mbajtën, nuk pranova dhe flisje me xhaxhain tim, për shembull, në kabinë telefonike, aty kishe një numër, i thoshe, do marrësh numër telefoni dhe rria aty. Rria aty kishe në një telefon, pritëm se kam orën, më mbaro shpejti telefonin, din nga kabina se kam lënë orarin me xhaxhain tim. Fatmirësisht, nuk jemi më në ato kohë dhe çdo gjë është ndryshe. Zotë Vezullion, më thash pak më parë që ju vijoni ende të krijoni, si keni raportin me muzikën? Ajo është si një çekan që më bie gjithmonë në kokë, bam, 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 më godet, mos rri bosh, po shkruaj diçka, mos nga tro me gjëra tjera, fokus në atë që ke, dhe sikur një zëj brëndshëm flet, edhe vazhdoj, së mund të rri do të pa ashtu. Mund të rri një dy ditë, tre ditë, sa organizojmë problemet e jetës, administrative, familjare në gjithë vogël, me dy fëmijë që kam, s'kam nëjë problem të madhë, ndodhin ato gjëra dhe pastaj rikthejmë aty, mundohem të shkuaj edhe të kam studentimet produksionit, kam dhe studion e filmit që jam detyruar të mësoj, me që kam bërë muzikë filmi edhe i bëj vetë, dhe më thënë me time code dhe me gjitha, kam mësuar gjithë të gjëra, por në gjithmonë, në vitet. Ju keni krijuar gjithmonë, besoj në kohën kur keni qenë në Shqipëri, pjesa më e madhe krijimeve që kanë rënë në sy, kanë qenë pjesë e festivaleve, por edhe filmave të mirënjohur të kohës. Tani, si e keni raportin me muzikën, nëse flasim pak për projektet ku jeni fokusuar, që farë ju pëlqen më shumë të kryoni, se i përmendët pak më parë që jeni pjesë edhe e filmografis, por edhe projekteve që kanë të bëjnë me fëmijët, apo jo? Po, me fëmijët, me fëmijët vazhdoj kërnajësit punash me fëmijët, se se kur punoj me të rritur ato janë pak si kocke vjetë, nuk hajnë kolaja, dhe të thotë, jo, po fjale, këtu ndrysho këtë tekst, ndrysho këtë orkestracionit. Këtu me fëmijët ke knajsi, bëj prova, edhe incizojnë distancë, kam programet e mija që incizojnë distancë, s'ka nevoj t'ikë në studio, i thëmë, po s'ikë në studio, kurse një lekun, edhe i bëjmë bashkë, edhe i më në kontakt. Por, ajo që kam shumë, unë qefë, dhe shirë është muzika filmit, për cilën kam 6 filma, por dëshore të kisha më tepër, edhe më tepër, dhe çdo gjë, po të kemi një muzikë filmi, por ky është breziri, nuk edhe njifem akoma, edhe shumë si më përpara, edhe më kam ikë në 90-ën, kështu që nuk arrita do të bëja vetëm 2 filma, kam bërë atëherë një film me regjisorin Gjergj Gjuvani, a ishte filmi i parë i tij, kur do një nga shkolla, edhe një animativ. Kështu që në basë asaj kam bërë 4 filma të tjerë. Me mënyrën se si ka evoluar edhe filmografia në Shqipëri, mendoni se do t'aj gjenit vetëm për të krijuar muzikë prapë, si ju duke tregu, jo vetëm i filmave, po muzikor në tërsi në vendin tonë? Tregu muzikë, vështirësi shumë është ke kënga, të cilën mund të quhet old fashion, por nuk e di, mund të quhet muzikë e vërtet, mund të quhet diçka që të mbet në këngë, të mbet në mendje. Kam dëshirë që ku shkruan një gjë, për shkak një refren, një gjë, të ngeli një dy nota në mend, mos e shkruaj çatra parta, ose nxjerr vokalin, këngëtar nxjerr vokalin, mundohen aty ti ta mshojnë veten, edhe kujto se bota nuk ka vokal. Bota ka... E duke që ka abuzim në tregu muzikor shqiptar me krijimet? Ju vjen keq për këtë? Ka, më vjen shumë keq për këtë, sepse janë krijuar studio të ndryshme, me dhjetra, qindra studio, në cilat punojnë dhe njerëz që nuk e njohin, mirë vetëm njohin butonet e studios, ku më kujtoj një, po shikoj një emision televizor, ishte David Foster, që ka punuar me Celine Dion, me këto të gjithë, ishte një djalë aty i ftuar në televizion. Po si e bën muzikën? Ja, kështu. Po ti s'ke bërë asgjë. Ti vetëm s'u butoni, është krimtaria e tetë kurt, është krimtaria e inxhinierit muzikant që ka krijuar programet aty, shtup butonin, shtup notën do dhe del do major, do gë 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 gë, shtup shtyp la dhe del ajo. Ti s'ke bërë asgjë. Nuk është krijimi i njerit kjo. Është krijimi i teknologjisë. Mirë, po çështë e keqe kjo vazhdon sot i kësa dite dhe i merë mëndjen dhe të gjithë e brezi fillon e mësojt me të. Si kur ha një gjellë për shumë gjithmon, mësojsh me të dhe nuk e ha brokolin për shumë. Nuk e ha këtjetën që
Edhe, e me gjitha të besoj që diferenca bëhet momentin që kryojët muzike e mirë, ju në momentin që vini në Shqipëri, Zoti Vezulli, jeni munduar që të keni kontakte, ose ndoshta të bëni pak më konkrete atë që mund tjetë një dëshirë për të sjellë sërish muzikë në Shqipëri, ndoshta edhe për të qenë pjesë e një projekti filmik, me kë do dëshironi të më saktë të bashkëpunoni, të kishit një realizim të me cilin do regjisor që kryon një film të mirë, ka një skenar të mirë, edhe t'jap kontributin tim dhe unë. Kjo është dëshire ime më e madhe. Pse? Kryesore është kjo, si që thazë më parë, kur punon me të rriturit për këngën, ke shumë debat me ta, edhe shumë vështirësira dhe stres. Kur punon me fëmijët, ke vështirësira se nga një, për shembull, ato komisionet e famshme, disa që janë me komisione, jo pa këshu, jo se pranojmë këtë këngë, jo pa ashtu, edhe nuk gjenë gjuhën e përbashkët, ndërsa ke muzikë e filmit jam unë dhe regjizori. Po gjithësisht regjizorët nuk ndërhyjnë shumë. Tek filmi mund të thonë për shumë që kjo skena si kur tishtë më ndryshë më këshu. Dhe unë jam vetëm me programet e mija, jam vetëm pas stres, rehat, kompozoj, bëj produksionin, ja pareqes edhe nxjerr. Tani, gjë e vetëm që kam hasur këto vitet e fundit, dy filma shqiptare dhe një të huj që kam bërë, ishte kjo që u thash, nuk e di juve a vazhdoni punoni në këtë formë se Evropa punon formë tjetër dhe Amerika në formë tjetër. Unë kam studiuar shumë, kam marrë nga Berkeley Institute gjithë ato të librat e filmit, edhe kam studiuar mënyrën si bëhet. Për shumë aty që më bëhet, i thash unë, edhe me i regjizor patë e një farë debatë, bëhet kur është locked picture, locked picture. Picture locked, komplet, dhe atëre hynë kompozitore. Se ti po lëvizë pak një frame, unë si muzikë s'kam që bëja saj edhesh, vedhëm të filloj nga fillimi. Mund të zgjeroj pak, ose mund të angushtoj pak, për edhe shpecie ritmit të saj më prish mua melodim, prish mua momenti kur do t'i, aty për shumë t'i afut një shkenim, aty muzika du t'dali aty. A kuptohet kjo, kjo perceptim më sa që keni ju? Shqy që duhet bërë... Momenti që e komunikoni këtë të ndryshim që shqipin? Kuptohet edhe jo, për shumë disa më thonë, po jo t'i bëje melodim, po muzika nuk është koncert, a filmi. Filmi nuk është koncert, ku bëj një koncert simfonik ose një gjë tjetër, okej, një ka. Po filmi, muzika është një mbështetje e emocionit filmik. E mbështetje e emocionit që regjizori edhe skenari ka. Edhe unë du t'i vim mrapa saja. Edhe fatmirësi që kam të, me time code me gjitha, e shikoj edhe ri, me ndoj shumë, e qoj mund kokë, bile ja bëj editimin vetë. Jam dhe vetë, më thënë, që ja vë muzikë në kokë, gjithë gati, mos paguaj për këta, s'ka gjithë. Vëre komplet edhe ashtu. Unë të dëshiroj shumë dhe uroj pa tjetër që të ketë një realizim. Një realizim që ndoshta ta kthej pak pas në kohë, sepse ajo që mund tjetë profesionalizmi juaj, mund përcillet sërish edhe në ditët e sotme. Desha, jo pa qëllim në fakt që ta orientonin fillimisht bisedën në atë që jeni sot, në atë që krijoni sot dhe në atë që mund tjenë pritshmëritë që keni qoftë edhe për një kontribut në Shqipëri, po e kthejmë pak kohën pas dhe flasim pak për vitet e para kur futët në muzikë. Si kujtoni ato vite? Besoj ka qenë më e vështirë në fillim të krijoj muzikë se sa sot, apo jo, si ka qenë për? Po, në fillim fare unë isha rreth 12 vjeç kur fillova instrumentin e kitarës me Alfons Balliçin, atëherë ka qenë një orë kompozitor e kitarist shumë i mirë në pallatin e pionerëve dhe më hapi dyert ajo instrumenti kitarës dhe ajo më ngacmoi dhe që atëherë isha në klasë 6, po në klasë 8 fillova këngën e parë. Pa pritë, pa kërë të kërë. 13 vjeç? I 12 vjeç. 12 vjeç. Edhe pas taj në klasë 8 fillova këngën e parë, edhe në basa saj edhe klasike, bëja, kam bërë disa valse, disa marshën fillifarë, disa Arita ke Rapsodia, ose e Gjinit më të mëdhaja. Shkova 17 vjeç për shumë, isha në shkollë të mesme, ku kisha grupin tim muzikor, rock band, tre kitarë. Në vitet 70? 70. Është tamam vitit 70 që kam formuar grupin tim të parë. Muzikë rock në vitet 70? Po, ne kemi që nga grupet e para, si Arena dhe Sartin, si ishte grupi im, ishte matura 72, tek Petronini Luaras, unë ishe keqon Stafa, edhe filluam jepin disa koncerte, dirësa ajo pasaj unë dërprejnë në 72-shin, unë dërprejnë gjitha dhe ne ndërprejnë. Tamam të me 73-shin në mars, në kone plenumit 4, unë të prejshdo aktivitet, u të roqëm dhe neve unë u të roqëm futa këti nga studimin për të shkuam konservator, institut, edhe u futa në institut. Po aji ishte fillimi im, dhe më përthënë, kam shkuar këngë edhe këtë gjëra, si qëta 17 vjeqë, guxova dhe shkuam në lidhje në shkrimtarëve, që të bësh antar i lidhjes. Ato thënë, 17 vjeqë, në antar i lidhjes, që ka pare qitë dhe vepër të mija. Bile aji më thamë, lëri këtu, thamë, se pare qesim dhe do të vinë ata.
të lajmëroj. Shumë besim ke vet, ja? Do të thonë ishit i qartë edhe për atë që do të sillni. Atë që doja të studioja gjithkohës, vetëm kam studiuar sot disa ditë. Studioj, nuk para flas shumë, nuk para tregoj shumë. Jam shumë privat. Qofse në Facebook, asë një zhjës dhe shofës personale për mua, asë fotografi, asë kështë në zhjejë. Edhe që ka shërbyrë për treguar për ju, ka ishë në autobiografi, e që ndoshta ka edhe disa detaje më shumë, sepse vendosët që jetën tuaj, krijimet, por edhe vështirësit nga ana tjetër, momentin që u larguat nga Shqipëria, të tregonit në një libër. Po, aty gjithmonë ka qenë një nxitje, si me shohë që shkruaj, pasë të haro, shkruaj, ikme gjitha të po. Kur treguaj një gjane, kam shkuar të kushërinjët e mi, kam shumë, se nënën e kam shumë, si grekë, më për prejardi, kam shkuar, kam një 20 kushërinjë greqi, treguaj a unë ato, edhe ato më thoshëm, pëse si shkruan të këta? I që zi, këtu në Amerikë, në Belgjikë, pëse si shkruan të, ikme rrët, rrime me këta. U bëse bep, vajza ime shkoj në kolegjë, në universitetë. Aty ishte një tre oshë sa të shkoja në shpi, edhe të vija prapë nga shpija atje, ishte gjitha e rrugë me makinë, thash me vetë e di, pa i futë e mija kotë. Edhe fillova aty ku ma jepte ajo emocioni, nuk është kyrë kjo renditja, për këtë dhe më kujtua, këtë dhe shkruaj sot. Unë shkruaj me shkrimdore edhe i me shoqe që me tabletin aty, tek të këti ke shtypti që nuk ishte asë eksperiencë për të shtypti e shkreta, këthej e mrapshe, u gabim kjo, punë ma se bërë gabim, se rëgullu me vonë ato. Në që ka ishte të themi thelbin dhe gjërat më të rëndësishme që ka ishte në rëgutimi të uaj. Edhe që një pas një e baruam, në më thëmë edhe. Cili ka ishte në kryimi më i dashur që keni? Kanë qënë të shumë, ta si që thash pak më parë, koncerte, filma, projekte për fëmi, por a i që është më i dashur i për ju? Vajtë qëfar gjenie, për shumë të kënga, të muzikë klasike. Nëse ju mund të ndani, sepse pa tjetër besoj gjdo kush ka një projekt që është më i dashur, që ofëtët në koncerte, besoj koncertet kanë qënë atë kohë edhe më të dashura për njerëzit, besoj, ka qënë kështu edhe për ju vetë? Unë kam pasur një cezur të të meshme, nga 9 vepra që kam paraqitur, asë një së shpranuar. Nga muzika klasike. Një kuartet frime... Shkak të sistemit? Një, në pare në dhjetës. Një u regjistruar në radio, edhe shumë vonë e nëzorë në radio. Shumë vepra tjera, për shumë kam një koncert për kitarë dhe orkesër, me tre kone parë e paraqiti Edi Miso, që është nga kitarisët më të një horë, sot është në pedagogist në konservatorë, edhe nuk e mbajtën, e shumë tjera, hynin e gjelosit, hynin gjera. Se po këto vepra, për shumbull, Rapsedia për orkesër, është lojtur nga Universitet i Arteve, një kuartet haqesh është lojtur nga në Amerikë, nga një kuartet i New Jersey, është luajtur në Greqi, po kjo kuartet, dhe një kuartet frime, një kohë e saj në Gjermani dhe në Holland, edhe një pjesë për piano është luajtur në Amerikë, në më thënë, disa vepra janë lozëve. Në besin që shumë prej publikut kanë të dashur edhe këngën në Anita Bitrit, ashtë si që është edhe për mua jo këngë që ju keni krijuar, ndoshta besoj shumica e din që është krijimi juaj, po besoj edhe ju e keni patur një lidhje të fort me atë këngë që triumfoj në festivalet. Po, ajo është kënga që njifet më shumë, ka pasaj për specit e verta, për cilin ka folur 15 faqe në liber, sepse ka qenë shumë një labirint për të dalë dhere atje. Me fatë shpëtova kësa rade, se herë të tjera mi ishtin nga festivalit, në disa nga ato i kam dzirë në anketë muzikore, nga të cilat 5 kanë që fituset anketë muzikore, edhe kjo këngë dhe Marina Ari këndua nga i me qëzimi kanë dalë, në që e hoqë nga qëmini parë, histori e gjatë e kam përshkuar në liber, edhe kjo është një këngë dashur e imja, bile ime shoqe anon më shumë nga kjo këngë, është një këngë dashur që nuk është shumë e dëgjuar, Bora s'kandërmen të shkri, me tekst shkrimtarit mi njohë Ismail Kadare, unë nuk kisha lidhje me Ismailin, por e pashë në Nëndori, në revista Nëndori, i mërshim nga revista Nëndori, nga ato që pëtoshim, një që më përqeju shumë. Edhe, thash, a kështë e një moment, ishte e momenti që më preku, se kjo këngë shumë preku, si që
Zoti Ismail e prek shumë bora s'kandërshmën të shkrije dhe flet me ishu, ti akoma nuk më prejtë. Në më thënë, edhe më formë... Në faktën, këtë pavdekshme, që kur i dëgjon janë të dashura për for, në formë dashurie, thoshtë për e thoshtë edhe për vëndin, në më thënë, që bora s'kandërshmën të shkrije këtu, tu është ngurt, çdo gjë edhe... Edhe ishte kënga e edhe ndarësime me autorin e njohur të teksteve, Alqi Boshnjaku. Ai me atë kam për 13 këngë që janë në radio televizion, sigla televizive, edhe 10 të tjera në për festivalet të rreth evos e fmi, po atë vit Alqi u largua pak sa ndoshta shikon dhe atë presion që më bëjë mua. I qëshin këngët, i qëshin dhe të tjetë. Edhe filloj të bashkëpunoj me Dorianinin, që ka qenë shoku i mm-hmm. klasës në universitet në Shumë të ngesa, kur i tregoni, zotë Vezuli, duke patur parasysh edhe atë që ka qenë eksperienca juaj, profesionaliteti që kishit, ka patur shumë pengesa, duket se me zi e pritët vitin në 10 për të shpërthyrë, nëse mund të them në këtë formë, se gjetë të terenin tuaj i këtë jashtë, nështë edhe për të treguar atë që dini të bënit. Ishte ky synimi kur u larguat? Ky i vetmi synim, sepse shumë, thosin, ti je punon radio televizor, ti je redaktor atje. Jemi një rogë, normali, shumë një kompozitor, tani një hikë në kulmin e punës, nuk më të ridot, është puna e icebergu, ditës. Më rëndon pjesa poshtë, jo këtë që shikoni ju. Kjo pjesë ka filluar që 12-13 vjetë, që thesh, me përpikit më laj, me mazëlla, kur tha njerë Selimi Shmaku, kur doli më së nëziton, ma shumë për ripecis, tha, doli më në fund dhe Aleksandr Vezuli, mas 15 vjetë shluftë përpike. A ka qenë shok i mirë, kështu ja foli mund mes të skenës. Dhe duke se qëllimet u arritën, sepse edhe jashtë e pat punën tuaj aty ku duaj. Besoj, sot e ndjeni kënaqësi, nëse e ktheni kohën pas, ka diçka që do e ndryshonit, apo jeni të kënaqur me rrugëtimin që keni patur edhe jashtë vendit, ku veprat tuaja janë vënë në skenë? Po, janë vënë në skenë edhe kë janë projekte, vitin tjetër në Amerikë, është një projekt, shikojmë, shpresoj se do dalë, do realizohet, do interpretoj muzikë klasike. Edhe, si shtosht edhe, Alqi Boshnjaku ka bërë një emision për mua, unë nuk e dëgjova atëherë, po më dha më vonë. Ai tha, Sandri tha, nuk ka hikur sepse kishe nevoje ekonomike, o diçka, ka hikur se nuk ki duron dhe dot. Unë bush, kupa, nuk rinë dhe dot më këtu. Do hikin, vetëm, edhe pjata larës të ri atje. Do hikin, nuk mund të ri dot. Po u gjetë puna muzikës, mbas punës zakonshme, okej, okay, pas hiku, hiku. S'ka vlen më. Po rruga juaj ishte shkruar që pjesë sërishe e muzikës dhe mos ndaheshit nga ajo as në skenat e huaja. Si ka qenë vepra e parë? Kjo është pyetja e fundit, nuk do t'ju mbaj më gjatë, po si ka qenë vepra e parë kur e keni parë në një skenë të huaj? Besoj që kënaqësia ka qenë edhe më e madhe duke pasur parasysh pengesat që kishit hasur në Shqipëri, ëh? Le të mos e pyet atë, thash, "Ua, hiku 22 minuta muzikë se ishte gjatë." 22 muzika, 2 minuta muzikë, hiku nga ajo, se rinë kokë ato, si dhe që janë fëmijët e tu, në komë, si dhe rinë kokë, godasin në kokë, dur me dalë, si dhe dur me lindë, si ajo që është të zanë, dhe mund t'i vdesë i fëmija, mund ka vdekur shumë, po si janë femër në barkë, edhe rinë të heshtur aty, edhe vepra tjera plotë e plotë, me shpresë të dalë njëherë, po. Unë shpresoj shumë, pse jo edhe të përkthyera në Shqipëri, të ardhura në Shqipëri me projekte që edhe ju e shprehët dëshirën për të qënë pjesë e tregut shqiptar, që në film, apo pse jo edhe në projekte të tjera. Për mua ishte shumë kënaqësi të kisha në vizionin e pasdites për të ndarë këtë bisedë. Faleminderit edhe ju për ftesën që më bëtë. Shumë kënaqësi. Ne do të shkojmë në këto momente në publicitet, deri kthehemi pas pak.